Qeveria ka vendosur të heqë TVSH-n për importin e kafshëve të gjaalla dhe bletëve, për të nxitur me të zhvillimin e blegtorisë në vend, e cila është përfshirë në krizë vitet e fundit, nga rënia e numrit të krerëve të bagëtive. Kjo masë është parashikuar në paketën fiskale 2024. Projektligji për këtë qëllim parashikon përjashtimin mbi tatimin e vlerën e shtuar për importin e kafshëve të gjalla dhe insekteve, përfshirë dhe bletët. Sipas Ministrisë së Financave, synimi është nxitja e importit të tyre me qëllim rritjen e numrit të krerëve në vendin tonë, zhvillimin e sektorit të bletarisë, stimulimin e prodhimit bio dhe përdorimin e metodave inovative në bujqësi për kontrollin biologjik të insekteve të dëmshme. Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, sikurse shprehet në shkresën e drejtuar Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, në përputhje me strategjinë për bujqësinë, zhvillimin rural dhe peshkimin 2021-2027 ka bërë një analizë të sektorëve, ku është evidentuar se për të arritur objektivat e përcaktuar nevojiten disa ndryshime në aplikimin e tatimit, mbi vlerën e shtuar për inputet bujqësore.